أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله ومن شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهد الله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد يا عباد الله اتقوا الله واتقوه إن الله والذين هم مسلمون. Ramazani, muaj i bekuar dhe të bipërës për besimtarët. Dita e parë e muajit të bekuar të Ramazanit, në të cilin i Madhi Zot zbriti Kur'anin librin udhëfyes dhe drejtues për mbar njerëzimin, përmes të cilit është obligim agjerimi i këtij muaji ndaj milioni që në emër të Bashkisë Islame të Republikës së Kosovës t'ju uroj këtë muaj të bekuar shumë dobipërues për të gjithë besimtarët. Këtë muaj Allahu xhaleshanu e dalloi dhe e veçoi nga muajt e tjerë. Me zbritjen e Kuranit ja ngriti vlerën e tij dhe të atyre që e kryejnë obligimet të cilit urdhërohen përmes këtij muaji. Të i përkushtohemi më shumë se muajve të tjerë, nga se dhe vetë Muhamedi a.s. ishte ai i cili shtonte në adhurim, përkushtim, ndihme e solidaritet, edhe më të madh gjatë këtij muaji me qëllim e vetëm që të fitojmë kënaqësinë dhe begatitë e Allahu xhaleshanu, të cilit i sjell ky muaj nëse obligimet kryhen me përkushtim e zemër të pastër. Allahu xhaleshanu thotë: O ju që keni besuar, agjerimi ju është bërë obligim farz, sikur që u është obligim edhe atyre që ishin para jush. Forca e besimit me zemrën e tij dhe me shumë gjëra të këtij muaji e shtyn besimtarin të jetë edhe më i devotshëm dhe me kjo fe morale e cila buron nga thellësia e shpirtit dhe e zemrës. E bën që besimtari me tërë qenien e tij të nështrohet urdhëresave të Allahu xhaleshanu që të punojë edhe më shumë për të fituar kënaqësinë e të Madhit Zot. Rasuli Ramazani ka për qëllim që të trokasë thellë në shpirtin e besimtarit, për t'i treguar ndjenjen e strukturë thellë në veten në tij dhe nga mos angazhimet e bollshëm në përgatitjen e një shoqërie me vlerë të lartë, e cila duhet të jetë edhe mesolidare me të varfrin që kamnojnë jetimin, shoqëri e vlera të larta e cila synon në respektin e paqen mes njerëzve e jo të arrisin hasmerin. Ky muaj përmes besimit dhe agjerimit kërkon afrimin e njerëzve, me vetë largimin e zënkave, pastrimin e zemrave, shpirtit, krijon
mundësinë e thirrjes së dorës së pajtimit mes njerëzve si asnjëherë më parë gjatë këtij muaji edhe më shumë duhet të kujtohet llogaria që të t'japet për Allahu xhaleshanuhu për veprat që kemi kësaj jete, qofshin të mira, ato i liga, ato vepra nga mësimet e këtij, t'i porosisin që zemra e shpirti besimtarëve në vazhdimsi të jetë në shërbim të mirë dhe largim nga e keqja, duke qenë në gjendje të pranojmë agjërimin në një disiplinë morale njerëzore. Besimtarë të nderuar, vëllezër e motra, syfyri dhe iftari janë dy momentet kur janë të ulur pranë sofrës dhe ushqimi nga begatitje e shumta të dhurata prej Zotit xhaleshanuhu. Momentin kur duhet të mendojmë edhe më shumë për ata të cilët nuk kanë çfarë të vënë në sofrën e tyre. Të mendojmë se edhe i varfri ka agjëruar me një përkushtim të madh, por sofra e tij është e zbrazur. Unë ju porosis të ofrojmë ndihmë duke shtrirë dorën me mëshirës, dëshirë të fitojmë mëshirën e përkufishme të Allahu xhaleshanuhu. Mos lejmë që mos kujdesin tonë të thyet zemra më shumë të flenë që faqet e tyre të njoma të përloten me mungesa të një pakujdesie tonën për të solidarzuar dhe të ndajmë çfarë kemi bashkë. Agjerimi dhe adhurimit të cilit i kryem vetëm në shumë respekt e bindje për krijesën e universit, përmes së cilës lartësojmë shpirtin e pastrojmë atë nga mëkatet e mëparshme, ndihmojmë që të përgatitemi të pasur për takimin me Allahun xhaleshanuhu. Kjo arrit vetëm kur e kuptojmë mirë porosinë e këtij muaji, e këtë porosi më së miri i kuptojmë nga porosia e Muhamedit, i cili thotë: ai që agjeron në Ramazan me bindje, sinqeritet e përkushtim të plot do i falen mëkatet të tij të hershme. Islami është fe e paqes, harmonisë dhe dashurisë, ndërsa Ramazani është muaji i mëshirës, i rahmetit, i solidaritetit, që ndaj të lutemi që ky muaj i madh, ky ibadet të jetë një reflektim për ndaljen e konflikteve, të rrezikave gjakderdhjeve, të vatrat e krizës dhe njerëzimin të jetojnë në paqe e me lumturi. Të nderuar motra dhe vëllezër, kam kënaqësinë që në emrin të institucionet të saj dhe në emrin tim personal t'ju uroj muajin e Ramazanit të gjithë besimtarëve brenda trojeve tona etnike dhe mbar Mergatës, kudo që ata gjenden nëpër botë. Le të shpresojmë që me fillim të agjerimit të muajit të Ramazanit të gjithëve të na shoqërojë mëshira e Allahut dhe falja e Ramazanit të gjithëve të na shoqërojë mëshira e Allahut dhe falja e tij. Edhe një herë urime ardha e muajit të Ramazanit. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى والفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقيموا الصلاة.